Në biznes e vogël duhet bërë një zhvillim radikal komplet. Duhet lehtësuar maksimalisht, duhet lehtësuar maksimalisht, duhet lehtësuar maksimalisht. Këtë gjitha peshat fiskale dhe administrative në mënyrë që të fillojnë të marrin pak frymë, sepse ky është jo vetëm degradim ekonomik, por është degradim social. Nga përfshirja në skeme të TVSH-s, prekin bizneset e shërbimet, për bar kafet, parukerit, tërtorët e mishit, mekanikët, shitësit me pakis të fruta perimeve, vendosja të TVSH-s do të rëndoj më shumë. E që më thëmë për para që nuk ka më asnjë taksë për berber, për retëqist, për roba qeps, për zanatëshit tjerë që jetojnë me zanatën e tyre. Biznesi i vogël prej datës 1 prill do të duhet të paguajë shtetit shqiptar deri në 20% të xhiros, në varësi të kategorisë së biznesit. Përfshirja në TVSH do ta detyrojë të zgjedhë midis rritjes së çmimit ose uljes së fitimit. Të gjitha bizneset nga 0 deri në 50 milion lekë xhiro në vit do të regjistrohen nga tatimi i thjeshtuar. Pra, nuk do paguajmë më. Pra, nuk do paguajmë më. Pra, nuk do paguajmë më. Rritja e çmimit do të sjellë largimin e konsumatorëve dhe do t'i drejtojë drejt supermarketeve. Kjo do të sjellë falimentimin e biznesit të vogël. S'ka punë. Po, që po falimentojmë, se s'ka punë. Janë 83.300 bizneset vogla, familje apo individ vetë punësuar që përfitojnë drejt për drejt nga zerimi i çdo detyrimi tjetër përveç detyrimit për të paguar sigurime shoqërore dhe shëndetësore dhe detyrimit për të mbajtur kasë dhe për të dhënë kupon. Më mirë të na vjen një taks që dim që është një taks vjetore se sa me TVSH. Pse ulja e pragut TVSH është e dëmshme? Ulja e pragut nuk është eficiente. Kontributi nga bizneset që do të përfshihen është i vogël, 2% e të ardhurave tatimore. Ulja do të nxisë më tej evazionin, do të nxiten fenomene si thopsimi i bizneseve, çregjistrime të bizneseve ekzistuese dhe mbylljen e tyre. Rrezikohet vetëpunësimi nga të dhënat e Instat është shkurur me 13%. Sa më shumë kupona marrin vlerësit tuaj, aq më e afërt bëhet dita për të ulur taksat tuaja. Do 2 milion lekë në fund vitit ai. Nuk do paguajmë asgjë. Zero. Po që se do kalojmë me TVSH, do t'i mbyllim bizneset. Ne i konsiderojmë bizneset e vogla aleat. Në rast se nuk rrit çmimet, fitimet do t'ulen për shkak të detyrimit të ri që kanë për të paguar, si dhe për shkak të kostove të shtuara administrative. Kjo do të sjellë falimentimin e biznesit të vogël. Ai që bën biznes vogël me ligjit dhe me zakon, nuk ka për të parë më inspektor në derë. Në fund të 2018-ës, ne parashikojmë që 50.000 biznesit të mbyllën. 99.000 e disa qindra që janë të regjistruar si biznesit të vogla. Respekti në këtë rast nuk është vetëm e fjalë, po është dhe pa taksa. Vendosja të vëshatës është e gabuar. Unë them që ky është një projekt anti-biznes.